Bisedojmë me udhëheqësin e muzeut në Kalan e Ulqinit, Gëzment Kovaçi. Mirëmëngjesi dhe faleminderit që jeni sot me neve. Mirëmëngjesi. Mirë se erdhët edhe një herë dhe na tregoni pak si ka filluar ky sezon veror sa i përket muzeut në Kalan e Ulqinit. E dim që je prej kohësh një udhëheqës në muze dhe e dinë më mirë se çdo kush, ndoshta të them kështu, se si funksionojnë gjërat në muze. Po patyshim se jemi në angazhimet e përvitshme dhe patyshim se çdo fillim sezoni janë edhe punët që duhen kryer apo në varësi të gjendjes në cilën gjendet muzeu duhet të bëhen përgatitjet për secilin sezon. Këtë vit meqense është duke u punu edhe kjo skena dhe kushtet për skenën verore të cilën e organizon Qendra për Kulturë, janë duke u bërë edhe këto përgatitjet e infrastrukturës për skenë. Po kështu është bërë edhe kjo, si thosh, sistematizimi valës e përfundimit të investimeve që janë bërë në vazhdimsi në muze dhe në kjo është ajo, si thuash, pjesa e jashtme punës së muzeut që ka të bëjë pikërisht me atë që shihet ose me atë që është raporti me vizitorët, kurse si përmbajtje normal se është në një nivel më të mirë si rezultati i investimeve që janë bërë. Padyshim se është bërë një lloj ristrukturimit dhe informacionit që jepet brenda në mënyrë që në vazhdimsi të rritet niveli informacionit brenda për artefaktet edhe për trashëgimin që ka muzeu brenda. Ajo që është mirë është sepse edhe i gjithë kompleksi muzeut si pjesë e Kalas apo qytetit vjetër është bërë mirë se me iniciativat e pushtetit lokale të institucioneve kompetente është bërë edhe pastrimi i bedenave i gjithë Kalas që jep një pamje më të mirë do të thotë gjithë qytetit e vjetër edhe në këtë pjesë është duke vazhdu do të thotë për me mirëmbajtje edhe brenda kompleksit të muzeut. A është rritur numri i vizitorëve krahasuar me vitet e kaluara? Si e shihni këtë fillim sezonit turistik? Padyshim se në vazhdimsi muzeu akoma vazhdon të ketë për çdo vit rritje të vizitorëve. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë sepse tregon se trendet e përgjithshme ndikojnë edhe në fokusin e trashëgimisë kulturore, po kjo është një merite të gjithë si thosh strukturave të shoqërisë, meqense është bërë shumë punë e madhe nga institucionet si rezultat i angazhimeve në agjendën e Bashkimit Evropian, edhe agjenda e Bashkimit Evropian vën theksin në mënyrë të dukshme dhe fuqishëm të ajo që quhet trashëgimi natyrore dhe kulturore, dhe ky prezantim edhe kyçje përmes fondeve të shoqërisë në rëndësinë e trashëgimisë natyrore dhe kulturore pastaj ndikon, po kjo është në nivel evropian edhe ndërkombëtar, ajo ndikon pastaj që vizitorët të kenë në fokus trashëgimin kulturore dhe kjo ka sjellë pastaj që në vazhdimsi këto vite muzeu të ketë rritje të vizitorëve. Cilat janë ato eksponatet që tërheqin më së shumti interesimin e turistëve? Padyshim se nëse quhet si eksponat do të thotë i lujshëm, që janë pjesët që gjenden në vitrina, po në një koncept të trashëgimisë eksponat janë edhe ndërtesat, edhe ambienti, edhe vetë natyra, edhe kjo është ajo që është ndeshja parë me imazhin e vetë Kalasë dhe të muzeut, meqense strukturat e muzeut tani janë që bëjnë përshtypje si ndërtesa, si kompleks arkitekturor, edhe kjo bën përshtypje edhe sidomos për pikat e panoramike që i jepen nga platot e muzeut apo nga pikat caktuara të muzeut apo nga galeria do të thotë e muzeut dhe pastaj fotot që janë në galeri dhe eksponatet arkeologjike që prezantojnë periudhën në vazhdimsi prej rreth 8000 viteve, po ajo që është më e rëndësishme pastaj është edhe pjesa e jetës se qytetit të Ulqinit brenda kësaj periudhe së antikitetit dhe ditëve të sotme, dhe pastaj ajo që është pjesa e etnografisë, meqense Ulqini ka një etnografi të bujshme, të pasur dhe me vlerat theksume,
sepse dihet folklori Ulqinit është një prej folkloreve që bën përshtypje dhe është shumë atraktiv, shumë tërheqës, është shumë lirik edhe me një shpirt shumë të bukur edhe human, po kjo vrehet pastaj edhe në si thush, reflekton edhe kostumet e Ulqinit edhe gjithë ngjyra kostumeve të Ulqinit reflekton pikërisht këtë vlerë, humaniteti edhe lirizmi. Sa rëndësi ka muzeu në promovimin e historisë dhe kulturës qytetit të bukur të Ulqinit? Është një prej pikave shumë të rëndësishme dhe muzeu duhet të jetë, si thush, një prej promovuesve dhe prezantuesve të kësaj që folme, që është trashëgimia kulturore si etnokultur, do të thotë e njerëzve, edhe asaj se si njerëzit në Ulqin organizojnë festat, organizojnë eventet familjare, organizojnë ndejat në të gjithë elementet që janë ndejat apo festat familjare, dhe kjo është ajo që quhet trashëgimia kulturore e gjallë që vizitorët të njohin në plotësi kulturën e njerëzve të Ulqinit. Edhe muzeu duhet luaj këtë rol. Janë bërë hapa në këtë drejtim, por që është pjesa që duhet punohet gjithnjë më tepër, që të kuptohet se kur shkomi në një vend, ne na intereson se si është kultura e njerëzve të atij vendi. Ulqini ka një kulturë të njerëzve që është me shumë vlera, në gjithë jetën, edhe si sjellje e përditshme, edhe si organizimeve të eventeve familjare edhe shoqërore, dhe tani edhe si evente kulturore që organizohen prej institucioneve. Sepse të gjitha këto janë të integruar dhe reflektojnë tek njëra tjetra. Kjo duhet jetë një prezantim edhe kjo ka një rëndësi për, jeni shumë e sa kur thoni, për qytetin e bukur të Ulqinit. Patjetër, nga cilat vende së fundmi janë duke ardhur për të vizituar muzeun? Po, Ulqini fatmirësisht, pavarësisht se ne kemi kështu si thush dëshirë për inerci të flasim për vitet e arta të viteve të 10-ta, për shembull, apo por që është duke u kriju edhe fatmirësisht Ulqini ka ruajt imazhin e tij me rritje dhe rënje, por në vazhdimsi ka ruajt imazhin e tij, kurse tani ka imazh shumë të madh Ulqini në aspektin e turizmit. Kemi pak analiza profesionale që e bëjnë këtë analizë, dhe si thoq, me së shumtin të është institucionet, nëse institucionet flasim për inerci, por që na duhet bërë një analizë e sakt, pikërisht për dhënë përgjigje të sakta në këto pyetje, dhe ajo që vrehet është që Ulqini zën vend të dukshëm në turizmin vendit edhe evropian edhe botnor, sepse në Ulqin kemi vizitor nga gjithë bota dhe kjo është shumë e rëndësishme, kurse ajo që thash fatmirësisht nuk janë shkëput edhe ajo lloje turizmit që ka qenë në vazhdimsi në Ulqin. Tashti mund të ketë rritje dhe zbritje, por Evropa qendrore padyshim se është ajo që vazhdimisht ka qenë prezente në Ulqin, edhe është e rëndësishme që edhe vendi edhe rajoni të kemi njerëz dhe turizëm, kështu që vazhdon të jetë e njëjta vizitueshmëri për vendeve që jemi mësuar edhe kanë krijuar një traditë në Ulqin për vizitorët. Çfarë risish i pret vizitorët këtë verë në muzeun e Ulqinit? Risit janë, si thash, tek formati i prezantimit të trashëgimisë. Edhe vetë muzeu ka akoma elemente të trashëgimisë kulturore që ka brenda, që janë, si thuash, në një 15% të asaj që mund të quajmë ne kështu vlerë e vetë artefaktit. Tashti,
si mund t'jetë kjo 15 apo 20? Ne për shembull kur e kemi kështu në të gjitha muzeet ku shkojmë, por në të njëjtën strukturë është edhe Muzeu i Ulqinit, do të thotë një praktikë që ka ekzistuar dhe pjesë e cilës ka qenë edhe Muzeu i Ulqinit. Ne kemi për shembull kostumin e nuseve apo vajzave apo grave apo burrave të Ulqinit. Po ka qenë praktika që vetëm me këtë fjali të mbyllet ky kostum. Në Muzeun e Ulqinit tani është bërë përpjekje që të vazhdohet të hyet në thellësitë e detaleve të këtyre elementeve, pastaj në thellësinë e detaleve se si realisht është jetu me këto kostume, po atë që thamë tani në cilin nivel të prezantimit e mund themi që për gjithë artefakteve në një 15%, sepse po duam ta kemi prezantimin e plot, ne duhet ta dimë se ku për shembull është mbajtur dhe si është duk sirtari në dhomat e Ulqinit për të mbajtur këto kostume. Si ka qenë i paluar në shtëpi ky kostum, sepse vizitori kur vjen edhe shoh është një kostum me atë bukurie dhe me atë dizajn, edhe që është shumë qytetare dhe që është një material i kushtueshëm, dhe tani ne kemi problem vetëm këmishat që i kemi shumë më thjesht apo rrobat që i kemi sot se si duhet i sistemojmë në shtëpi, po tash nëse flasim për një, le të themi shkurtimisht, një periudhë shkurtër, se duhet bëhet në mënyrë integrale. Po hajde të themi për 100 vitet e fundit ose 50 vitet e fundit ose 70 vitet e fundit, si kanë qenë sistemuara dhe nëse dim se elektrifikimi për shembull vjen në gjysmën e dytë të shekullit 20, si janë hekuros. Do të thotë, nëse duam ta prezantojmë me të gjithë vlerën edhe kulturën e vendit, atëherë duhet të jetë vetëm për një kostum, vetëm një kostum duhet të jetë një pavion, pastaj të rritet dhe të bëhet pavion. Në këtë aspekt është duke u punu që pikërisht tani të krijohen edhe këto elemente shtesë të informacionit. Shumë e bukur kjo, por më tregoni sa rëndësishme është edhe ruajtja e trashëgimisë kulturore për brezat e rinj. Sa janë ato të interesuar për të gjitha këto që ju na thatë deri më tani, por edhe sa janë të interesuar për të vizituar edhe muzeun e qytetit të vjetër. Si thash, në një agjendë të përgjithshme, sepse si thush, ne kemi ardhur për disa periudhave që, siç e dim të gjithë, kanë qenë periudha shumë të vështira dhe periudha mbijetese. Edhe vetë kaloja bile dhe i gjithë qyteti vlerë të madhe ka komuniteti banor që kanë kalu këto periudha të vështira të ekzistencës për të jetuar dhe për të qenë prezent. Këto periudha të vështira padyshim se kanë kriju tani edhe pasojën e cilësinë dhe fokusimin e shoqërisë në këto tema, sepse ka qenë çështje mbijeteset, ekzistencet. Kurse tani në këtë element për ta plotësuar, asnjëherë nuk ka qenë e shuar kujdesi i njerëzve dhe i shoqënisë tonë për trashëgimin, për muzein, sepse është interesimi i vazhdueshëm i njerëzve tonë. Si është trashëgimia, a është e ruajtur si duhet, a ç'a mund bëhet për trashëgimin në Ulqin, do thotë është pjesë e bisedave tona të përditshme. Po por duhet tani si të vehet në funksion ky vullnet i njerëzve, edhe ky interesim i njerëzve që s'ka mungu kur. Tani, si thash, agjenda e integrimeve evropiane dhe vetë rritja e cilësisë së jetës dhe konsolidimi i nivelit shoqëror, do thotë në aspektin ekonomik edhe standardit të jetës, padyshim se ka kriju tash edhe një rritje të kërkesave edhe të interesimit edhe më të madh. Nuk ka mungu kur, por tani mund të jesh më prezent, sepse është edhe si thush shpenzim ekonomik që të jesh prezent edhe të vish dhe ndash kohën për këto çështje. Është interesim i madh, ne mbetet që të bëjmë që të dimë se si të jetësohet ky interesim, sepse ne duhet tani të bëjmë theksin që sa më shumë të rinj të studiojnë trashëgimin kulturore, të kemi kuadër, sa më shumë të rinj të studiojnë muzeologjin, sa më shumë studentat të fokusohen në atë që quhet aspekti legjislativ i mbrojtjes trashëgimisë kulturore, pastaj ajo që quhet arkiv dhe specialistat të arkiv, sepse të gjitha ato artefakte duhen të kenë dokumentacionin sistemuar në nivele të thella profesionale arkiviste, dhe tani jemi, ajo që është edukati gjithë qyteti apo të gjithë ne që punojmë, jemi duke përpjekë që të bëjmë punën sa më të madhe këto, po përvrehet pastaj mungesa e kuadrit profesional, sepse është punë fizike që duhet kryhet dhe mund të arrihet me 3 ose 5, po duhet jetë një kuadër
shumë me i madhë dhe me i konsolidum. Interesimi është i madhë, është rëndësishme të flitet këto për zyrën e UNESCO-s Ministrisë së Kulturës, e cila zyra UNESCO-s në Maltezi do thotë që ka bon një agent për në nivel republike që ka angazhu të gjitha shkollat me punë praktike në muze. Ne kemi pas të gjitha shkollat e qytetit të Ulqinit me punë praktike në muze dhe kjo ka bon një përshtypje shumë madhe të nxënësit, sepse, si thash, ne e kemi edukatën për trashëgimin, por nuk kemi pasur fatin tani të organizohemi me punë praktike. Tani është konsolidu një nivel dhe kemi arritur një nivel shoqëror që të angazhohen tani konkretisht me punë konkrete. Edhe ajo që është e rëndësishme, detyra e nxënësave ka qenë të pyesin stafin e muzeut secilin person, të ulemi para shkollave, nxënësave, edhe të pyesin udhëheqësi muze ç'a bën një ditë pune, një javë pune dhe një muaj, cila është detyra ime. Shumë e bukur. Po, pastaj të pyesin për formatin e biletarisë dhe biletarët që punojnë në bileta, si punojnë me bileta, si mbajnë evidencën, si i japin, si bëhen të gjitha. Tekniket e muzeut, kustoset edhe konservatorët e muzeut, edhe kemi dalur në një provim para nxënësave se si duhet flitet. Pastaj nxënësat kanë pas detyrë që të jepin gjitha propozimet e tyre si dëshiron të duket muzeu. Deklarata ime në fund, pastaj edhe si e stafit edhe zyrës së UNESCO-s ka qenë, ashtu si do ta keni dëshirën ju për paviljonet e fëmijëve, si do t'jenë dëshirat tuaja duken për paviljon, për vizitorit e fëmijëve, ashtu edhe do t'i realizojnë. Cila ishte një përmbledhje nëse mund ta bëni nga ato përgjigjet e nxënësve? Çfarë kishin dëshirë më shumë të ndryshonin dhe të bënin diçka më ndryshe? Po, unë i kam mbajtur shenim, edhe i kam sistemu, i kam kategorizu, edhe deklarata ime e fundit ka qenë kështu. Bile në fund, prezentimi që e kemi pas si detyrën e mënyrë pedagogjike apo e mëndzën se ka qenë, ne jemi këtu të mësojmë pri jush. Edhe ne jemi këtu të realizojmë atë që dëshironi ju. Se realisht muzeu është, realisht ne administrojmë, po duhet ta shohim veten se cili brenda. Kanë qenë 25 pika që i kanë propozu fëmija, janë sistemura që i ka të bëj me atë që quhet kontakt me artefaktet. Fëmija kanë pasur dëshirë që me qenë se janë artefaktet në vitrina, si është e mundur tani t'i kemi në dorë. Kjo është shumë e rëndësishme sepse me ligj duhet të bëhen kopjet e artefakteve në përmas origjinale, edhe kopjet e artefaktet bëhet paviljoni ku fëmia me të vërtet e sheh në vitrinë, por pastaj ta ndjej se si është, si duket, si ka funksionu. Edhe për propozimit tyre që kemi dëshirë të prekim, përfundimi që është bërë pastaj që është sistemu, është bërë që të bëhen kopjet për ato që janë më interesante për ti prekur. Pjesa tjetër pastaj ka qenë është shumë interesante që të mund të kenë mjete që të dizajnojnë edhe të formojnë vetë elementet. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse qeramika, forma qeramikës, ne kemi këto qarku në punimit qeramik që është për fëmijë, që edhe është argjila për fëmijë që blehet, edhe vetë fëmija pastaj të japin modelin edhe të punojnë modelin me argjil të eksponateve të qeramikë që bet përshtypje shumë edhe pikturimi saj. Edhe kjo ka qenë një prej elementeve që është e rëndësishme. Pastaj, më e rëndësishme ka qenë raporti i Ulqinit në rrjedhë historike me të gjitha qytetrimet që ato mësojnë në shkollë. Sepse në histori për shembull mësojnë Egjiptin e lashtë. Edhe pyetja ka qenë, si është dukur Ulqini në kohën e Egjiptit lashtë dhe kur janë ndërtuar piramidet atje, si është dukur Ulqini këtu? Kjo është shumë interesante, sepse në atë kohë, rreth 3500 vite para ditëve tona, Ulqini ka qenë shumë i konsoliduar dhe jeta në Ulqin ka qenë shumë e konsoliduar, edhe ne kemi elementa dhe artefakte të kësaj periudhe në muze. Janë sistemuar rreth 21 detaria ka qenë shumë praktike, edhe ajo që ka qenë rëndësishme, çështja e detarisë dhe detarëve, sepse detarët e Ulqinit kanë një traditë shumë të madhe, edhe mënyrat e anijeve ndërtimit. Pastaj, kur është sistemu kjo për të realizuar në muze, vetëm nyjet e lidhjes së anijeve që i kemi në për restorana. Kur hym në restorane i kemi ato litar të lidhur në ny, tash kur rakordohet anija si lidhet
për ta fiksuar. E ka dhe ajo gjë një specifik të sajën? Të sajën. Pastaj si lidhet me shpejtësia, si lidhen dy kanop të dy litarë ose kanop të trashësive të ndryshme, apo si bëhet njëja detarit që kur je larg bregut dhe si duhet bëhet njëja litarit që dëgjohet te tjetri për ta marrë dhe për ta do të është një sistem shumë i zhvilluar i lidhjes së litarëve, por kjo është shumë e rëndësishme sepse ne sot njerëzit dalin me anije të vogla për shembull ose me lundra të vogla, po sido që quhen. Dhe kur dalin tani në mole, fëmijët e dinë se si ta se është pak problem të s'ka si mos të dihet sepse jemi një qytet i bregdetar dhe është fëmia duhet ta dikte, do të thotë fëmia i shkollës të jetë i përgatitur nga detarët dhe kjo si thati, nga brezi i rritur i Ulqinit, se kështu kemi bërë tani. Gjithë brezi i rritur i kalas, ose të mirën pastaj me punë praktike, që se cilit fëmi pastaj t'i mësohet kjo tradit. Ta kenë një njohuri fillestare. Edhe pastaj matja shpejtësisë në detë, gjitha këto, sepse si thate dhe është një qytet bregdetar që cilin të Ulqinit ta pyesesh, ka njohurit për to, po brezi i ri tani është i rëndësishëm që të mos ketë shputje për këtë pjesë. Dhe prezantimi ka qenë do thot në këto pika dhe ka qenë shumë atraktive do thot edhe është shumë kontribuese se e gjitha kjo që u munduam ta prezantojmë ka të bëjë me pyetjen tënde. Sa janë tani të interesuar, po këto aktivitete zgjojnë edhe më shumë interesimin e të rinjve. Kjo është e rëndësishme, kur me të rinjët punohet dhe mundohemi që të sjellim një brez të ri të vyeshëm dhe sa më të mirë dhe më të ditur. Unë të falenderoj që ishe pjesë e emisionit të mëngjesit dhe bashkëbiseduam për fillimin e sezonit turistik në Muzeun e Kalas së Ulqinit. Ju urojmë punë të mbarë dhe faleminderit. Edhe ju faleminderit.